Kryeqyteti është tronditur pas ditën e kësaj të hënën nga të shtënat me armë zjarri, si pasojë të cilave mbeti i plagosur një 45 vjeçar. Ngjarja rëndu regjistruar rreth orës 14:07 minuta në afërsi të një marketi të rreth rrotullimi komunës së Parisit. Një efektiv policie dyshohet se për motive xhelozie qelloi Lorenz Kostën, i cili u dërgua më njëherë në spitalin e traumës, jashtë rrezikut për jetën. Autori i dyshuar i kësaj ngjarje, Erjon Goxhara, pas plagosjes është larguar në drejtim të paditur. Drejtori i policisë së Tiranës, Tonin Vocaj, nga vendi i ngjarjes, i ka bërë thirrje autorit që të dorëzohet. Kam komunikuar unë drejt për drejt me efektivin, na është në një gjendje të rënduar psikologjike. Jemi duke punuar akoma, kemi forcat në terren për ta kontaktuar që të mos kryhet ndonjë veprim tjetër ndaj vetes. Themi paraprakisht që autori e ka qelluar në pjesën e poshtme të trupit, gjë që nuk tregon se ka një dashje për ta vrarë, por megjithatë do të jenë ekzaminimet mjekoligjore që do të përcaktojnë shkallën e përgjegjësisë dhe të fajësisë së këtij autori. Tashmë ish punojës policie. Ndërkohë janë ngritur pika kontrolli në hyrje-dalje të Tiranës me qëllim kapjen e autorit të dyshuar. Grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave të kësaj ngjarje.